O, sa rrath këtu. Sa mirë do ishte të ishte vetëm jeta pushim? Pushim për burrat? Jo, më them të ishte pushim vetëm për gratë. E sa qef, po që do shkolla po fillon? Kemi gjëra për të blerë, po si do i blerë nëse ju nuk punoni? Se zemër, çfarë keti për të blerë? Kemi libra, fletore, çanta, lapsa, stilolapsa, tavolin, karrige. Unë dua dhe vendin tim për të mësuar. Këtë drejt zemër, iku koha e pushimit, erdhi koha e mësimit. Edhe në shtëpi na duhet një rimodelim. Eja t'i shohim në Megatek. Në Megatek jemi gati për kthimin në shkollë dhe shtëpi. Çantë kompletuar për djemtë dhe vajzat 880 lekë. Tavolina dhe karrige studimi deri 41% ulje, mbi 2500 artikuj shkollor deri në 43% më lirë. Mobilim i brendshëm deri 49% ulje, ndriçues të brendshëm deri 65% ulje, e në kuzhinë dhe aksesor deri në 76% më lirë. Megatek, bëje mirë, bëje vetë. Ofertave të Megatek kushtohet promocioni ekskluziv për shkollën në Fashion Avenue, komplet t-shirt plus pantallona për fëmijë duke filluar nga 999 lekë.